U premtua se lulishtja e shkrimtarve do të rehabilitohej në total. Madje u tha se në këtë lulishte, si pjesë e rehabilitimit, do të vendoseshin edhe disa tavolina loje. Për shkak se kjo lulishte është kthyer në një vend në qytet ku çdo ditë të javës mblidhen me dhjetra pensionist për të kaluar kohën e lirë. Do të vendoseshin disa tavolina të pajisura me stola për lojra të ndryshme, si letra, domino, tavëll apo sha, për të krijuar një mjedis ideal për dhjetra të moshuar që mblidhen aty me shoqërinë dhe kalojnë kohën e lirë duke luajtur këto lojra. Por çfarë u tha, të gjithë e dim, teksa çfarë është bërë dallohet qartë nga këto pamje. Pensionistët e qytetit dhe të gjithë ata në moshë të re që kalojnë kohën duke u mbledhur në shoqëri dhe duke luajtur lojra të ndryshme, çdo ditë qëndrojnë në këto kushte, me stola të bërë vetë me materiale prej druri të mbledhura në qytet, me stola karige të sjella shpeshherë edhe nga shtëpit, ku sipër tyre është vendosur ndonjë robë për të qëndruar më rehat. Madje edhe tavolinat janë krijuar me dërasa nga marangozët e vjetër pjesë e shoqërisë së tyre. Ka edhe nga ata që sigurisht ulen në shesh, duke vendosur një copë kartoni apo edhe në përgur, sepse kushtet, ndryshe nga sa u premtua, sigurisht që mungojnë në mas. Pavarësisht kushteve të munguara, siç dallohet edhe nga pamjet, aty mblidhen çdo ditë me dhjetra pensionistë të qytetit, të cilët nuk kanë mundësi tjetër në një qytet ku përgjatë vjeshës dhe dimrit, por edhe në pranver nuk ka gjallëri për të kaluar kohën e lirë. Prej vitesh në Vlorë kanë munguar investimet në përmirësimin e vendeve të posaçme për të moshuarit, pensionistët që këta të fundit të kenë mundësi të kalojnë kohën. Por edhe kur vendet ekzistojnë, askush nuk përpiqet, nuk investon për të përmirësuar të paktën kushtet. Ky investim që mund të bëhet në këtë lulishte nga pushteti lokal kushton minimalisht, kushton madje shumë pak në krahasim me kontributin që kanë dhënë për qytetin këta burra në moshë pensioni që kalojnë kohën me shoqërinë si të vetmen mënyrë për të shmangur sadopak monotonin dhe hallet e jetës së përditshme.